Ishte një rrafim ndryshe përshëndetje. Ja ku vim sërish në sezonin tonë të dytë. Do të jemi së bashku me mua, ju Ardën, autore nga moderatore e këtij podcasti. Vijojmë të kemi synimin e njëjtë. Të sjellim në fokus ato rrafime që kanë shumë për të treguar. Jo mbi të gjitha, pse jo të frymëzohemi për këtyre. Sot do të nisim paguajshëm. Të gjithë neve na pëlqen të lexojmë kronikat Roz, por asnjëherë nuk u lumtojmë se kush e ka shkruar atë kronik. Personazhi jon nuk është thjesht një gazetar i kronikës së Roz. Ai shpeshherë bëhet edhe pjesë e tyre. Dhe është një djalë shumë i ri. Nga mbi të gjitha, është një djalë që përcjell vetëm pozitivitet. Me ne sot do të jetë Kledis. Përshëndetje Kledis. Përshëndetje, shumë faleminderit për ftesën. Me thënë drejtën nuk mundova fare, se po e mora vesh sepse Verda është një ndër mbikëqet e mia, një ndër njerëzit që gjithmonë komunikojmë në rrjetet tona sociale, si të duket kjo, si të duk ajo. Ne të shumë faleminderit dhe kënaqësi shumë mirë zakonisht. Faleminderit ty Kledis. Kënaqësi. Kënaqësia gjithë imi. Sukses e njerë, me sa more vesh jam fillimi sezonit të dytë, kështu që të kish një sukses tjerë zakonisht. Atëherë tani nisim pak me fëmijërin tënde. Si ka qenë ajo? Fëmijëria, të them të drejtën, kudo që kam dalë ose kudo që kam folur, nuk e kam cekur kur fëmijërinë time, për vetëm në arsye sepse nuk është se kam pasur një fëmijëri wow. Duke nisur nga fakti që jam rritur në një qytet të vogël, dhe normalisht bota ime shumë ngjyrshë nuk përshtatet një botë bardhëzi. Megjithatë, tani nuk besoj e kuptove nga fakti që dua të cek bullizimin. Patjetër. Ka pas një bullizim të jashtëzakonshëm. Kam qenë i shëmtuar, Jorda. Kam qenë i shëmtuar, jo se tani jam i bukur, po kam diçka, një gjithçysh. Por pse e bullizuar? Mendon mentaliteti i qytetit apo personaliteti yt? Personaliteti im ishte shumë avangard për një qytet bardhëzi, siç po thoja, në korniza. Unë jam shumë avangard, unë jam gjithmonë njëri klasës, nuk pres, jam gjithmonë ai të drejtës, edhe të thonave të gjëra në surat, face. Kjo gjë më ka sjellë shumë disbenefite, nëse mund t'i quaj në atë kohë, ndërsa në këtë kohë do t'i quaj benefitet e jashtëzakonshme. Se falë atyre bullizimeve, unë arrita të forcohesha nga super introvert që isha, shpërtheva Kledisën që jam sot. Mirë, kaloj pak ide edhe studimore, si ka qenë ajo? Ka qenë dinamike apo një jetë monotone një studenti? Studimore, që ka, pikë do ta nis këtu. Unë nuk jam nga ata studentët normal që thjesht kanë shkuar në shkollë, kanë studiuar, kanë marrë në shtëpi, kanë hapur librat për të ripërsëritur, ja. Kjo do të thotë se si kam bërë këto. Po nga përjetën e natës, kam rritën e shturë, kam arrit të shkoj në shkollë 4 ditë radhazi pa gjumë në student, ndërkohë kam bërë dhe shkollën dhe kam ndjekur mësimet e njëjtën kohë. Unë e kam mbyllur universitetin, si gjimnazin, po me vit absolutë, sigurisht në vite. Po universiteti im unë e kam bërë në Durrës, te korpusi i Durrësit që sot akreditohet në gjithë shtetet europiane, kështu që kudo që shkoj mua më hapën dyert, nuk kam nevojë që të riaplikoj për diplomat, për marrëdhënie të kombëtare diplomaci. Kështu që jam pak diplomat në gjakun tim blu. Megjithatë, siç po thoja, nuk kam lënë asnjë gjë mangët. Jam kënaqur, kam bërë me shoqërinë 4 ditë maksimumi pa gjumë, po ndërkohë kam qenë gjatë kohës. Ishin aktive. Më pëlqen më shumë të jetoj se sa të flë. Kjo është gjithë gjëja, dua ta shijoj jetën. Mirë, ndalim pak në media. E gjeni rastësisht apo është synimi yt? Të them të drejtën, median e kam pas gjithmonë në mendje. Unë mendoj që të jesh gazetar ose moderator është diçka e lindur, nuk është diçka që ti mund ta mësosh. Njoh shumë gazetarë që kanë marrë shkollën dhe janë pa paguajtur edhe për shkruar skriptet tona. Më vjen shumë keq ta them, por që do njerëz që s'e shanse. Patjetër. Unë e kam nisur siç e dinë gjithë me Ora Newsin, vazhdoj të jem të Ora Newsin dhe jam relativisht i kënaqur aty, me stafin e gjithë njerëzit, po e kam nisur me Rozën. Roza atëherë me sa mbaj mend ka qenë thjesht një thirrje në Instagram që ta kam nevojë për gazetar dhe për asistente në mos gabohem. Mbaj mend që thjesht kam aplikuar, më ka marrë në telefon asistentja aktuale e Rozës dhe më tha që je përzgjedhur. Se kisha çuar fotot e mia, video duke folur, siç mund të jetë një gazetar normal. Që unë nuk kisha lidhje fare me pjesën e shkollës apo gazetarin, por gjithë kohës, po ta nisi nga niset e mia. Për shembull, nga gjëra shumë random në dasmë, unë jam ai që drejtoj gjithmonë kamerave, duke i puthur, duke afruar afër kamerës. Është diçka që unë dua ta më dal. Dua ta kamera e do Kledis. Po, ta këra përgjigje anglisht, e don Kledisin, edhe unë dua shumë për cilëtërsinë, jam ndjem shumë komfort kur kam kamerat në të drejtën. Por në momentin që unë kam shkuar të them diçka interesante, kur jam shkuar për aplikimin tek Roza, unë nuk u zgjodha. Nuk u zgjodha sepse ishte zgjedhur dikush tjetër para meje me mik. Ishte sugjeruar nga shoku ngushtë, dua të përmend emra. Edhe ishte gjatë zgjedhjes thjesht Roza po e bën këtë gjë për që më për zhurmë në televizion.
Apo s'u ta them këtë, ups. Edhe nëse s'ka rëndësi, ky është shleti. Është realiteti në fund ditës. Edhe po, më tha që do të mbaj këto ja kam për faleminderit me thënë drejtën, gjithmonë e kam cekur pa çka shkoj situata. I kam të faleminderit që më dha mundësinë, ama nuk mora një faleminderit kur që arrita t'i jepja më shumë shikueshmëri në shortat e mia se sa në videot e plota që janë akoma në YouTube. Mirë, gjatë këtyre viteve që mbulon Kronikë Roz, cili mendoj që është lajmi më i bujshëm që ti ke nxjerrë? Lajmi më i bujshëm? Po. Po duhet të mendohem pak për të, sepse me thënë të drejtën çfarë do lloj gjëje që unë kam bërë kur e kam bërë virale. Është pak për Domethënë, aty ku shkel ti, është e sigurt suksesi. Është, me thënë të drejtën, kam fol fakte, duhet të sekoj vetëm diçka që më vjen në mendje që shumë gazetarë vazhduan të më urrejnin. Ka qenë aprovimi i filmit të Olsi Bylykut, në mos gabohem, që u bë tek kinemaja Petronales, nuk e mbaj mend si quhet. Kinemaja Petronales, nëse diku në një vend, mbaj mend filmin e Olsi Bylykut, prenovimi i atij filmi dhe kishte shumë gazetarë. Unë aty shkoj për një mikeshën time të orës, Frejde Kuqin, që përshëndes, nëse shikon këtë. Ai kishte bërë një trajtim në fytyrë që nuk mundej të dilte të intervistonte të ftuarit, ose njerëzit që ishin aty, si ishin goxha vipa. Dhe më kërkoi si febron, sapo isha shkputur nga televizioni, kisha një vit dhe po rimerja veten, me thënë të drejtën, po kujdesesha për veten, po mendoja cili do ishte hapi i radhës. Dhe më kërkoi si favor, si nder. Dhe shkoj dhe gjërat që unë intervistat ime që ka bërë buj dhe u hap në çdo TikTok të më çdo rrjet të mundshëm social ka qenë me Beskallakun që asnjë gazetar nuk pati mos më lërta them të kohë që të ta pyeste për gjënësilën. Dhe sot kësaj dite vazhdon akoma çarkullojnë gjëja, sepse Besi bëri një reagim shumë të keq në duke, por më pas mbrapa më përqafoi, po ai përqafimi nuk u duk kurrë sepse gjithë njerëzit dhe shqiptarët doni të dinin reagimin, po. Mirë, ke punuar për një afat të gjatë kohor në Orangles. I e larguar dhe tani e rikthyer sërish. Largimi ju pse ishte? Sepse në media na lënduar shumë arsye. Largimi im ka qenë kokë personale me Rozën, nuk ka pas të bëj fare me pjesën e televizionit. Televizioni ka qenë ura lidhse mes ekranit YouTube-it dhe rrjeteve sociale. Roza ka qenë ajo që unë kam pas bëj në ballë të parë, siç edhe sot, që flasim, unë jam me Dianën, me Diana Shabani në ballë të parë. Nuk kam shumë kontakt me televizionin se sa kam me moderatorin ose bashkë prezantuesen që ne jemi bashkë moderimin. Ishte thjesht çështje, dua ta nxjerr këtë gjë sepse unë nëse e ke vënë re ose besoj e ke parë që unë kam folur në daljet e mia publike duke thënë ose duke goditur pas shpinë. Ishte diçka që ja kisha borxh për t'ia kthyer, sepse unë e largua nga i bashkëpunim për çështje pagese. Domethënë, në fillim është një punonjës normal. E zën se ti je diku punon ekonomiste. Në fillim ti futesh me një pagesë që sharake sepse ti duhet mbatesh njerëz se sa potencial ke. Pastaj momenti që ti tregon se ke potencial dhe ti po e paguan, po jep lek me ato klikime, dhe minimumi që pres është një faleminderit. Kështu që nuk kam marrë kurrë atë, prandaj po thoya që nuk kam marrë kurrë një faleminderit, edhe u shkputa, nuk jam shkuar në mënyrë të mirë, po prisja momentin e duhur për ta goditur, për të kthyer minimumin e restos. Edhe çka kam thënë në atë intervistë nuk ka qenë asgjë për mirë, madje jam rezervuar shumë. Mirë, të largojmë pak një jetër profesionale. Po, folëm për Rozën, se morëm veç të gjithë, përshëndesin kudo që t'jetë, faleminderit që ndej mundësinë, vazhdo të pres akoma faleminderit nga ana jote. Kaq. Domethënë, unë dua të ndalem te kjo pjesa. Ky është kredi, siç ju thash në fillim, pozitivi që sjell gjithmonë energji të mira. Pavarësisht atyre që ndodhen në Kronikën Roz, ai u rikthyen dhe falenderoj. Të kthehemi pak në bisedë sërish. Të largohemi nga jeta jote profesionale. Të qëndrojmë tek ajo personale. Statusi yt është personale, po. Shiko, po të më pyesje para 6 muaj, 7 muaj, edhe do thoya diçka, po tani jam më single se kur. Fakti që kjo do thotë që nuk kam një partner, por jam single. Okej. Ne, kjo është një ndër ato pyetje 100. Pastaj më fal të ndërpres. Lihet gjithë ky vetëm. Po, Si të shkruaj tani. Mirë. Kjo është një ndër ato pyetje $1 milion. Kush i mbulon pushimet luksoze të Kledesit? Ai të gjithë e kemi atë kurrëshë, unë që jam me kisha Kledesit nuk e di për zbuloj për herë të parë. Të drejtën më vjen shumë mesazhe të çuditshme, të tipit nuk e di, domethënë se kush mund të jetë ai person që mund të më financojë mua.
Like, okay, shiko se është në fakt një person që më financon. Të shohem kuriozitetin e gjithë, do ta them sot për herë të parë. Unë kam një sugar daddy që më mban me lek. Ja dhe fytyra. Dhe sugar daddy im është babi im që më shodet. E përsa këtë përgjigjen e ditë për tjetër nga ty. Është një sugar daddy që unë kam pas gjithë jetën aty në krah. Kjo do të thotë se unë nuk punoj. Duhet i them njerëzve që unë bëj 3 punë të ndryshme, përveç gazetarisë, unë jam inxhinier software në një kompani të huaj amerikane, nuk ka lidhje fare me shqiptare. Dhe në të njëjtën kohë jam dhe imazh në disa nga klapet e Tiranës. Kështu që leku jarkullan, mani. Por ka shpenzime tjera sa kohë, kështu dhe nuk arri dot të shkosh në pushim, nuk është me pagesë, wow. Është më pak kjo e fundit që bëri buj, Maldive dhe Dubai. Po pra, ja e përmendi vetë, nuk po la ta përmend javën. Nuk ka problem. Tu pra na din tu te Maldivet? E këtë Dubai, njëra pas tjetrës, direkt. Po, është shumë e thjeshtë, unë isha në Dubai, shkova për çefin tim. Thjesht pash një bilet që ishte një kostë shumë e vogël shtesë për të shkuar në Maldive, thash pse ja, në fund ditës. Ishte shumë hard për mu, me idenë që mënyra justifikimet apo si do ikja në Instagram sapo kam hedhur fotot, mbaje njerëzit, kush është, të raft avioni po. Like, nuk e kuptoj pse vazhdoj me alkohol njerëzit, sa më shumë alkoholi më shtohet jeta. Përveç se bëhen më i bukur. Mirë, rikthehemi sërish te jeta jote profesionale. Jo rikthyer tashmë në rajën sërish. Të ke një bashkëpunim me Dajanën. E ke gjetur veten në këtë bashkëpunim? Është ajo vërtet çfarë klidi si pret? E di, bashkëpunimi me Dajana, jo për furça, se nuk marr kur furça të ndor për të marrë me njerëzit, për kështu jam rritur të paktën dhe vazhdoj të jem për sa kohë jam këtu akoma. Dajana është nga ato personazhe ose vipe, nuk e di si mund ta quaj, për mua është vipe realisht, se për sa kohë ka më shumë se një shtëpi, e ka jetën në Terezi etj. Për mua është vipe se po shohem lart e postot nëpër Big Brother, nëse mund ta përmend, që jo vetëm që s'kan shtëpi apo s'paskën asnjë gjë në Terezi, s'paskën as bukë më ngrënë, turpi i Zotit. Kështu që Dajana është shumë është një personazh, është një njeri i jashtëzakonshëm, është super pozitiv, është vigjeresh, s'ka se ndodhe ndryshe. Dajana, ndërkohë Dajana kam njohur në Wine House. Ajo ka qenë kontakti jonë i parë, dhe nuk e kemi shkuar më kurrë. Që kur më ka parë më ka thirrur Leone, ti Kledisim tha mua si kishe në horoskopin Luan. Okej, do të flas Leone, thamu. Dhe që nga ajo ditë ne kemi pas kontakt vazhdueshëm, rrjetet tona sociale në WhatsApp. Ka qenë dëshirë me bashkëpunimit që kohën kur kam qenë me Rozën, sepse është ndryshe të punosh, sepse të dha mundësia dhe ke ngecur aty, është ndryshe të punosh aty ku ti don të punosh. Megjithatë, për mua ishte një boost shumë i mirë. Boost në tipit që më dha një shtysë e madhe ke Dajana, si se tregova veten ashtu siç isha. Nuk mund ta tregoj veten me 4 minuta transmetim. Ndryshe nga 50 minuta live që unë kam kontakt direkt me njerëzit. Mua më pëlqen shumë reagimi i gjithë popullit, Ato reagimet tipike që po, dhe ditë për çajin krenar sepse po mbyllet sezoni, edhe mua nuk më ka dalë njëri aty që të shaj, ose thotë diçka të nigruse, ose që mua më refuzoi për intervistë. Më vin vet, jam ai gazetar që unë kesh rinë. Story para se të nisi patjetër. Është pak më sigurt nëse kalon aty të shikosh jam 10 makina në radhë duke pritur radhën, sepse unë jam ditë jam super ekstravagant në mënyrën se ditë jam gazetar profesional në mënyrën e artikulimit. Nuk kam padashi këtu, nuk jam me mik, jam unë. Ndërsa aty ditë jam popullor 100%. Ndoshta ka bëj fakti që jam mbritur me skavajës, dursit, jam pak popullor. Dua t'ja bëj njerëzve sa më thjesht. Dua të kënaqen me gjithë, sepse atë është aty për popull, nga populli për popullin. Në fund ditës do popull jam, thjesht paguar pa gjë që bëj. Në të rejnë Kledi si njerëz si Leona. Ky epitet ka ardhur vetëm nga Dajana apo sepse e ka dashur jo publiku? Ishte reagim. Kam qenë duke biseduar me Dajana dhe i thash, zemër, më thirr një herë Leone live të shkojmë se si do reagojnë njerëzit. Nëse do ta pëlqejnë, do vazhdojmë të japim drejtim. Nëse do ta pëlqejnë, do vazhdojmë të themi prapë Kledisi, se unë Kledisi do janë gjithmonë. Patjetër. Do t'i që sapo ishte thirrja, kanë qenë 2 episode, Leone, ova, tani njerëzit që kurse që më takon në rrugë, Leone, kështu që s'pa mundur ta kthehemi prapë tek Kledisi, po do t'i që më pëlqen shumë Leone. Kam përshtypjen që edhe ndoshta nuk mund të jem në bashkëpunim me Dajanën, me shumë mundësi, pasi Dajana ka plane tjera, edhe unë kam plane tjera sigurisht, por që Leone do ngeli për një kohë të gjatë mendoj. Pse jo, është e bukur. Një person si Kledisi do hyte në Big Brother? Big Brotheri deri vjet pa. Nuk do të thosë se tani nuk do hyja, por që po ndihem shumë keq për njerëzit që janë aty brenda.
të tipit jam në vipa, si që të ceka pak më pak, me diti pas të zërësit i pas të më parë pyetje të më parë. Kjo pra të thësh me Duhet të tregosh të gjithëve që unë nuk kam parë asnjë lloj pyetje, unë jam fresh, jam i paprgatitur. Jo, kjo tregon që ne jemi miq të mirë, njohim njëri tjetrin mjaft mirë, kështu që prandaj. Çfarë do të thoya, po është e drejtë, është vërtet që tani më ka humbur dëshira e Big Brother, kisha shumë dëshirë. Madje edhe kur kam qenë atëherë për Rozën, tek Ronaldo Sharka tek trotuari. Po. E bëra një thirrje live aty për të futur, thjesht doja që të futesh edhe të bëja diçka nga ana ime, por megjithatë mirë bën që s'u futën se për sa kohë ishte aty brenda, nuk do ishin gjë të mirë. Më erdhi ftesa ishte në gjysmë të sezonit, këtë sezon është çdo gjë mishmash. Aty brenda respekti njerëzor i debatit është zero. Aty fiton kush vërtet më shumë dhe kush bën denigrimin më shumë. Kush mendon që fiton? Nuk kuptoj pse thon të gjithë çesti. Gjithsesi me vërtet ka thyer gjithë rregullat e qëndrimit, okay, jam shumë dakord, ka bërë shumë lojë, gjithsesi do ta marrim me rregull të rreshtë, po do doja shumë që ndër këto, mund të them vetëm kush mund të jetë në finale? Patjetër, se jo. Gjëja gjatë mund të jetë shitur, faktikisht ai kalon nga një Big Brother në Big Brother tjetër, po mund të jetë bën shumë sens për çfarë do jepet, për çfarë bën gjithë transferta pa çka, sa ai çdo ditë që rin aty kalon shumë atë. Ne shumë nëse këto janë gjatë tjera. Që shti leko, flasim se gjë për leko. Do të cekja Rozana Radi Rosen, që është një personazh dashuri, zgjodhi aty të jetë deri diku e lig për të luajtur atë rolin e të ligës, sepse pozitivën e pa që kishte disa të tjerë aty. Edhe mbi të gjitha, unë kam qenë edhe tek Rozana një personalisht, edhe Gerta Gexhari. Nuk ka lidhje fare me Oltën, po Gerta unë kam qenë i ftuar në emisionet e saj, njoh si karakter. Nuk e dija që ishte kaq gjakftoc. Më pëlqen shumë gjaftotësia për një vrasësie e Gertës. Do të thënë të ngul thikën edhe thjesht të shikon sy, pas një emocioni. Like e meriton deri diku të jetë në finale, pastaj të vendosë publiku. A do doja edhe Daniel. Daniel është një bukuroshe e tipike bjonde që ka tru. Se janë shumë të ralla bjonde që kanë tru. Për të prekur ka. Mirë Gledis, a mendon që media shqiptare, gazetarë, moderator të paaft, por që janë në qendër të vëmendjes? Femër, këtë nuk mund ta them dot unë, por ka shumë. Unë jam një si njëri pa filtra. Kam shumë emra në mendje, për mos me thënë 2-3 konkret, po nuk dua të them e di pse kam dalë deri azens deri tani. Unë gjaj kam armiqt në krah, armiq pa i pasur armiq. Kupton kam njerëz që po tentojnë më prishin punë që të ngrihem, a kanë frikë nga unë, a nuk e di se çfarë. Mendoj për sa kohë më urren pa arsye. Kanë frikë se mund të zëvendin e punës, ka vend për të gjithë njerëz, si thonë. Nuk las kanë pa buk. Mirë, sa e shkon moderimin? Nëse po, çfarë emisioni do të shkon tek Gledisi? Të them të drejtën, po, sigurisht që synoj, unë jam gjysmë modelim të gjës, po dua të kem. Ta kesh të gjatë, do ta provoj edhe këtë gjë sepse jam shumë afër që ta lë fare, të shkputem nga bota e televizionit, se nuk po më jep asgjë. Lume se ke fam, lume se e son nuk ose të njohin njerëzit, ama kreditet që atë nuk i paguan njëri, nuk i paguan, kështu që janë pagesa, pa çka se njerëzit kujtojnë se jemi kushtet se çfarë, pagesat janë super modeste të televizionit. Unë nuk jam njëri nga ata që bëj reklama për një sufllaqe, për një biskot, më vjen shumë keq për gjithë kolegët e mi që bëjnë këtë, por që unë kam shumë lart gjën time, ose lart ose hiç fare. Kështu që për sa kohë sheh Instagramin nuk bëj kurrë. Ku bëj një rob shumë familjar të vogël, sepse e kam influencën për sa kohë, aq sa kam, e kam influencën shumë të lartë. Dhe që po thoj për pjesën e moderimit, e kam në mendje. Do ta nis shumë shpejt me kismet të madhe të zot, një emision timin. Nuk e di nëse do jetë një podcast apo emision, po që do ketë lidhje me televizionin, nëse do jenë kjo ora apo jo, këtë nuk e di akoma. Por që do jetë emision gallate. Kemi të gjithë shqiptarë, të gjithë njerëzit Ballkan Hallë. Po, patjetër. Unë për politik nuk jam. Më vjen shumë keq që ju zgënjej, por nuk mund të kem dot një politikan përballë dhe unë t'i bëj ironi dhe sarkazm, dhe ta zot kam për flokësh me politikan. Nuk mund të merrem me pjesën e kronikës së zezë, sepse imagjino unë prapa mund të kem një person që mund të ndruar jetën vazhdoj qesh. Kështu që prap nuk shkon. Është gjithë çështja është tek showbizi. Showbizi për popullin, për gallat, do bëj video dhe emision të do ta nis me disa ftuar VIP. Do të shumë gjëra që do të bëhen vetëm tek unë, siç do Gledisi.
asnjë gjë për së rritur. Kredit faleminderit që kënaqësi. Gjithë kënaqësia ime, unë nuk kënaqa shumë. Faleminderit për ftesën. Ti të merresh në intervistë ka një vajzë kaq e mirë, kaq e edukuar. Nuk e di domethënë lum prindit që të kanë dhe të uroj me shpirt që nditesh sa më lart. Se jo do të kem kolegë. Faleminderit për kënaqësinë. Mish, ky ishte Kledis. Ta kemi ëndër Irakës dhe do jetë ushtrimin tjetër. Deri atëherë, ju takofshim.